Që do të them pak edhe zor është e gashme edhe në momentin që kalon kryesia dërgon te komisioni na do të jemi të gashëm. Nuk kemi shumë fund, do të them, na do ta procedojmë në fatin maksimal. Do të them nuk na vjen shumë kohë, por pak minuta. Po mendoj që këto janë dy tema të ndarme, do të them transformimi i FSK-s në forcat armatosa duhet jetë i shpudhur, për shkak se është një proces krejt tjetër krahasuar me këto ndërhyrje kushtetuese të gjykatës speciale. Gjithsesi, shefat e vendosin, por unë mendoj që është gabim në rast se këto përzihen. Është krejt diçka tjetër transformimi i FSK-s në forcat armatosa, por krejt diçka tjetër pakoja ligjore që dhe kërkon ndërhyrje kushtetuese për gjykatën speciale. Por i mbetet shumicës parlamentare se si do ta procedojë. E theksoj në asnjë mënyrë, dhe eventualisht kërkesa ose ideja për të qenë kështu, do të ishte një ide e cila do ta fuste ushtrinë e Kosovës në pazar me diçka që është e padrejtë për Kosovën. Duket që procedurat nuk të shkojnë në këtë mënyrë, por pra se kemi parë që institucionet e Kosovës se si kanë proceduar nuk shkojnë në këtë mënyrë, dhe është mirë që s'kanë ardhur në këtë mënyrë, për shkak që qytetarët e Kosovës kanë nevojë për ushtrinë e vet, është e drejtë dhe asnjë e drejtë siç është ushtria, nuk do të duhej të as të negociohej, as të futej në këmbim në këtë rast në jargonin popullor në pazar, me kurfar padrejtësie, siç është gjykata speciale kundër UGK-s, si një padrejtësi e pashamut dhe me tani kundër një popull dhe luftet e tij për liri. Unë mendoj, domethënë personalisht, për mua ata i kanë vlerat e luftës edhe ashtu i respektoj dhe në vdekje. Për mua ata janë njerëz të vendit që i kanë dhënë kontribut jashtëzakonshëm këtij vendi. Vendimet nuk i kum pa, po gjithsesi domethënë me kohë do të përgjigjem, sepse ishim punë, po vjen keq për vendimet që u kanë marrë ndaj tyre. Sot bashkëndijem edhe me familjet e bashkëluftarëve tanë, të cilët po vazhdojnë padrejtisht mbahen në burg tash 2 vite më shumë, po vazhdojnë po ashtu padrejtisht të gjykohen dhe eventualisht padrejtisht të dënohen. Kështu që sot bashkëndijem unë si bashkëluftar i tyre, edhe me ata edhe me anëtarët e familjeve të tyre dhe me gjithë bashkëluftarët, dhe kur bëhet fjalë për dënimin e luftëtarëve të ushtrisë qendrore të Kosovës, atëherë duhet të them që këtu s'bëhet fjalë për më për drejtësi. Të bëhet fjalë për dënim paraprak dhe UÇK-ja po vazhdon të jetë nën atak. Kështu që megjithëse akoma nuk kemi një verdikt të cilit ne mund të referoheshim për shkak se ne orët ku ne po flasim akoma po vazhdon procesi atje. Unë gjithsesi e konsideroj si padrejtësi ndaj luftës së drejtë ushtrisë qendrore të Kosovës dhe po ashtu rrështohen me anën e atyre të cilët sot janë atakuar jo me anën e atakuesve.